Një 40-vjeçar është shpallur në kërkim nga policia Delvinës pasi akuzohet për përdhunimin e një 13-vjeçareje me inicialet EB. Shtetasi me inicialet SM banuas në Fushë-Krujë është denoncuar nga vëllait i tij, pasi emitura me të cilën abuzoi është vajza e gruas së dytë të vëllait. Ngjarja ka ndodhur një muaj më parë në Vrion të Finiqit, kur i vëllai i ka kërkuar të vëllait të vinte në shtëpinë e tij. Kjo për shkak se ai do të shkonte në Tiranë bashkë me bashkëshorten e ai duhet të kujdesej për vajzën e mitur. Por në mungesë të prindërve, 40-vjeçari ka hyrë natën në çadrën ku jetonte familja Rome, duke e përdhunuar vajzën. Një muaj më pas, emitori ka rrëfyer gjithçka nënës së saj, e prindrit kanë bërë denoncimin. Policia e Sarandës ka shpallur në kërkim 40-vjeçarin nga Fushë-Krujë.